Por, ajo që farë është e papranueshme që të përdoret territori i Shqipërisë, apo edhe territori i Gjamisë, si vend ku presidenti Erdogan mund bëj politik edhe të brendshme, apo edhe të jashtme, duke avancuar tezat e islamit politik. E para nuk është as teori e jona politike, as nuk në takon, as nuk e kemi pas në her, as nuk e kemi dhe as kemi për ta pas në një her, si shtete dhe si, edhe si kom. Që që aji ambient, në ambientet e kryeministrisë, a ishtë presidenti vendit vetë, përfaqëson vendin e vetë, mund bëjë çfarë dolloj deklaratash. Pa aty është teren politik. Në gjami, deklarata to, nuk ka deklarata. Ka mesaje pace, ka mesaje paqëtimi, ka mesaje për besimtarët, i referohet vetëm asaj. Ai nuk e bën dallimin midis fes edhe politikës. Përsa në përket neve, kemi edhe me kushtetutë dhe me ligje dhe me të gjitha. Ajo çfarë e bën më të shije, më pa shije, sepse mund ta bëjnë në xhamitë e Sambollit edhe Tankaras, po në xhamin ton. Mesazhet që përqojnë, mesazhet që te i kalojnë edhe Shqipërinë, edhe Ballkanin, po shkojnë edhe më tutje. Dhe fakti që ai zgjodhi xhamin më të madhe, xhamin e re në Tiranë, zemër Tiranës, të çoj mesazhe fetare, sa të ishin mesazhe fetare. Qasje ndaj Palestinës edhe Gazës nuk e ka qasje politike. As në mbështetje të drejtave të njeriut, apo as kundër gjenocidit. Se po të futesh për gjenocid, gjenocid është kryer në Siri, gjenocid është kryer në Irak, gjenocid është kryer në Iran, në luftën e Irakit. Ka shumë gjëra, në pjesë të tyre ka qenë edhe Turqia vetë, për interesat e veta shtetërore. Turqia ka mekanizma të tjera, edhe politike, edhe diplomatike, edhe ushtarak, si të duash, të ndihmoj Palestinën. Dhe këto deklarata janë retorik politike. Përdorja e Shqipërisë si trampolinë fut Shqipërinë në një pozicion që nuk na intereson, as nuk kemi pse të jemi në këtë pozicion. Po të ishte dikush tjetër krah Erdoganit, do kishte bërë deklarata tjera në raport me deklaratat e Erdoganit. Po, në raport me ata. Flas ke në xhamia, në kryeministri është pesap tjetër, është tjetër gjë. Në kryeministri mund të kishte përcaktuar kush është politika jashtme dhe qëndrimet e qeverisë shqiptare, që janë të pavarura nga ajo Erdoganit, apo edhe nga të tjerët. Shqipëria përveç interesave shtetërore ka dy platforma që janë platformat kryesore që përcakton politikën e jashtme. E para është Bashkimi Evropian, sepse në momentin që bësh kandidat për antarësim Bashkimin Evropian, politikën tënde të jashtme duhet ta kornizosh mbas të orientimeve të politikës jashtme të përbashkët bashkimit evropian dhe për Jeruzalemin për shkak dhe e dyta është NATO-ja. Fuqia e Shqipërisë ose pesha e Shqipërisë është shumë relative në këtë aspekt. Por projekteve të kujdo, jo vetëm të Erdogan, po projekte të kujdo për të parë ëndra me ristrukturim perandorisht, me zona influence, du të kemi parasysh që gjë, Ballkani është ndarë se kush zonë influence është. Qartë. Dhe askush nuk mund të detyrojë shqiptarët, as me neo-otomanizëm, as me neo-komunizëm, dhe as me çfarë dalloj neo-tjetër, që t'i detyrojë shqiptarët, që t'jertë kanë punën e tyre, detyrojë shqiptarët që të pozicionohen në një qëndrim që nuk është në interesin e tyre komtarë.